kemi patologji që shkon me prodhim më tepër se sa që duhet të hormoneve të gjendrës tiroide. E njëra prej tyre është sëmundja autoimune ose Basedow disease, edhe e dyta është kur kemi ndonjë nodus ose kokër në ultrazë, edhe ky nodus quhet funksional. Pse quhet funksional? Sepse nga kjo kokër që e kemi gjetë në ultrazë, prodhohet më tepër se sa që duhet hormon. Kjo quhet nodus i nxehtë, që nuk kupton, është nodus funksional, po prodhon hormone. Dhe tani kemi një hipermetabolizëm. Aty kishim rënje të metabolizmit, metabolizëm të pakt, këtu kemi hipermetabolizëm, sepse kemi më tepër se sa që duhet hormonin qarkullim. Një, djersitje profuze. Dy, temperaturë trupore e lartë, subfebrile. Tre, dridhje durve. Katër, tahikardi, që në kupton rrahje më të shpejta se sa që duhet të zemrës, ose palpitacione, aritmi, që jo rallë këta pacient paraqiten tek mjeku kardiolog, sepse mendojnë që është problematika e zemrës, kur kanë automatikisht simptomat të tila, si që është tahikardia ose aritmia. Dhe vigilenca e kardiologve është si që të gjithë pacientve që shkojnë për qërgullimet të ritmit të zemrës, do ju kërkojnë hormonet e gjendrës tiroide. Tjetër, agresivitet, ankth, pagjumësi, që rregullim të metabolizmit në aspektin e hipermetabolizmit, hiperdefekimit. Qa nuk kupton hiperdefekim, nuk kupton barkësitje. Se tani, normalisht, zort dhe ushimi që kalon në përzor, varet nga peristaltika. Kur ke hipermetabolizm, nuk kupton kjo peristaltik do jetë më e shpejtume, kjo zorë do lëvizin më shpejt. Më shpejt. Kur zora lëviz më shpejt, automatikisht ushqimi që është në zorë do lëvizin më shpejt, që nuk kupton të kemi barkësitje. Dhe do të ketë një trekje më të shpejt. E pasoj e barkësitjes është humbja në peshë. Do me thonë, këta pacient paraqiten, qofte gastroenterologu, sepse humba si në peshë kanë barkësitje, qofte kardiologu, sepse kanë aritmi ose roje më të shpejta të zemrës, qofte ose të psikiatri, sepse kanë ankth ose stres, pa gjumësi. Dhe me thonë, këto jonë simptomat e të dy entiteteve matë mdhaja të patologjive të gjendrës tiroide për të cilat pacienti paraqitet në klinikën tonë.